Po. Që sa kohë jeni kështu në mal? Që 3 muaj. Po vonë si. Ku fleni ju këtu? Te cili lastik? Sa vetë jeni të shtëpisë aty? Sa anëtarë të familjes jeni bashkë? Kere. Edhe ki sa kohë rishi? Pse bunker? Bunker? Pse bunker? Keni marrë bat bunkerin. Po që pse ba që Raketat e fundit po gjujnë. kur kanë rënë kanë thonë se kanë myt njerëz. A mundi me më thonë pas? Nein, warum haben Sie das Bunker und was schießen die Serben mit? Er hat gefragt, gesprochen andere. Aha, warum hat gebaut, ha? O miq. Ha. Pse keni marrë këtë bunkerin? Që me ik pej shkive. Raketa. Raketa si kejt. A kanë myt raketat njerëz tu? Që të juve që atje kanë mirë ballë, valla. Që tu, që këtu, Që- në Livar. që- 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 Livar, Aty kanë të bëker ju. Që sa kohë keni dalë këto miq? Që 3 muaj. Që 3 Fragt, ob die Serben hier geschossen hat. Ka mundësi pak më Diçka I po hap vet, gefragt. ky s'pe marr vesh. A që këtë vete, a ja për shef. Ju që të mos foli kënë hiç. Sa anëtarë të familjes keni qenë atje? Tet antar, nën antar me djalin, djali është i veshur në ushtar. Në atë tje. Ja, dy, mi kanë Ku granatu Na jemi ta kalitje në Që të nuk i ka as 100 metra kanë ra raketa. Po bëll. Jena frik, jena... E rrethit e qanë jena Bo, po guzojna... Që ty kanë ra, a? Me najt. Pi tute, pi frige. Ku kena më fef? Në të në mal pa na gjujnë këtu, o. Loke, po folet se lufta ka marrë fund. Që ne që tonën a ne në rrethit e që këne nalt e të tjerën që pas bregin që ty. Që ty ofër ju, ju ofër to. Pse kanalet? Kanalat i kemi maru për shkak sigurisë, me lëshu fëmin, familjen, Na kanë vra, o. pak me siguru. As kena punën mbrojt. tjerë s'kemi.